الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد اللهم صل على سيدنا صلوا على شفيع ذنوبنا محمد اللهم صل على سيدنا صلوا على طبيب قلوبنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة صدق الله العظيم سورة أنفال آية نمبر 28 الله تعالى نثوت واعلموا تديني چه شكا أنما أموالكم pasuria juaj, wa euladukum dhe fëmijët tuaj, çka janë? Fitne. Fitne janë. Ama arabisht fitna nuk i vjen ashtu ne si e kuptojmë gjuhën shqipe, si një trazir, si diçka e keqe. Fitne do të thotë sprov. Do thamë fëmijët dhe pasuritë i kemi sprova. Aspektin e pasurisë nuk do hy, ama aspektin e fëmijëve do të ndalem, se mendoj është problemi kyç i joni që duhet zgjidhet pa tjetër, si t'i edukojmë fëmijët, si t'i cilëm me fëmijët. Se jetojmë në një kohë ku vallahi ma shumë mund t'a meditojmë Allahun në stacionin e autobusave, se sa në xhami, apo në spital, apo dikun tjetër. Dilni pak ka stacionin e autobusave, shifni sa veta u thujmë për jashtë, atër ma mirë mund t'ja dini vlerën fëmive dhe rinis. Unë ashtu e konsideroj, problemi kryesor është fëmit nuk janë rrit me dashuri për vatan, nuk janë rrit me dashuri për familje që e lanë të tovën dhe shkojnë jashtë, përsa për disa pare ma tepër. Po nuk është diçka të parjave. Fit në thamë është fëmija, mund t'jetë edhe nga aspekti mund t'a du shumë dhe të qty në gjunahe, a mos ja prishi qefin, t'ja bëj këtë, të shtin gjunahe. Përshëm të rritet, dush t'ja blish një vetur, ama s'ke pare, hysh kredit marrish, zotin arrujt për një vetur, shif, t'u bo fëmija, fitne t'u bo. U bo sprov për ty dhe hupe sprovën. Po në aspektin tjetër, që besoj se shumica këtu e humbin sprovën, është puna se si dësilemi me fëmit. Aty besoj se shumica e prindve, sidomos neve shqiptarve, aty e humbin prindet, këtë imtihan, këtë sprov. Belagji, thot e kam fëmin. E kush ta ka dhanë atë fëmi? Allahu Teala. Kush e ka ba belagji? Allahu. Në më thënë, ti janë kohesh nga caktimi Allahu që e ke belagji fëmi. Dhe është ligji Allahu të fëmi atjetë belagji. Nëse nuk është belagji, është problem. Dhe çdo herë që ankohesh, apo ja qojsh dorën fëmis që ende nuk i shkruhen as se vapet, as gjunahet, për shemu që ati që aty, ta dirë se Zotit Gjelle Gjelalu ja ke që dorën. Caktimit e ati, se nga leuhi mahfudhi Zotit e kishë caktua i fmi atjet belagji. Dhe ka obligim fmi atjet belagji. Askush nuk është provu ma tepër se Nuhi a.s. me fmin. Nuhi a.s. ish pejgamber 950 vjetë dhe nuk la plam toke pashkel për t'i thirë njerëzit në islam. 950 vjetë, hiq pa ndalë punoj. A mund themi se aje humbi sprovën, aje nuk umor atë shumë me fmijët e vetë, se fmija i vetë në shpi, tha unë nuk i besoj Allahut. Që fa problemi ka pas Nuhi a.s. Dhe kur dëndodhë të tufani, kur i thiri gjithë në anije, Nuhi a.s. gjali vetë a Zotë jotë nuk mund të mbytë mu. Që fa shprejhjet vështirë, trantë përdori gjali Nuhi a.s. Me gjithat nuk e ngurcoj zemrën, nuk e malkoj Nuhi a.s. Po qka tha? Ju lutë Allah, të Allah, u dhëzoma djalin. Falja djalit këtë gabim që e banë. Ama, vonë ishte ma. Allah i tha, kjo ma nuk është prej teje. Prej teje janë ata, me ty janë ata që hypin në anije. Ama me gjithë thatë, nuk u bëj vrasht me djalin e vetë. Tha, o, birë jemi dashur, jenë në rukë të gabuar. Nuk e malkoj, apo nuk e sulmoj. Pejgamberi a.s. në hadith, që e transmiton Buhariu dhe Muslimi, kur e transmetojnë një hadith këtë të dy, imamët e mëdhej, edhe Bukhari, edhe muslimi, quhet hadith, muttefekun alejh. Po, 100 milion% është i sakt hadithi. Thot pejgamberi a.s.
kullukum ra'in. Gjithë ju jeni çoban. Wa kullukum mes'ulun an ra'yatihi. Dhe gjithë ju thot jeni përgjegjës për kopen tuaj. Sa mban krahasim analogjinë, krahason si çoban neve. Tash war rajul, buri, do të thon baba, ra'in fi ehlihi. Është çoban i shtëpisë vet, i familjes vet. Wa huwa mes'ulun an ra'yatihi, dhe ai është përgjegjës për familjen e vet. Tha, nemi përgjegjës për fëmijët tanë. Kur di hapa librat e komentuesve të këtyre dy librave, e pash se shumica e prindve, këtë e thot atër kur ka jetuaj, paramendoni i thash, thot preokupojnë në këtë dynja, preokupojnë në këtë dynja, dhe harojnë përgjegjësinë që e kanë ndaj fëmijëve. A me ka përgjegjësinë, t'ja mësojnë fenë, xhema, dinin. Nuk mbaron të jesh prind, t'ja sigurojsh fëmijës shpinë, t'ja sigurojsh veturën, ku e di teshat original më të bukura, po kryesoria është xhema, dinin sa do t'ja mësojsh fëmijës tante. Pejgamberi a.s. thot, nga obligimet e prindit është t'ja mësoj fëmijës vetë shkrimleximin. Shkrimleximin e ka obligim prindit t'ja mësoj fëmijëve. E para mendoni shkrimleximin e Kur'anit nëse ja mëson sa se vapin. Fjala e parë thotë që duhet të mësohet fëmijës është La ilahe illallah. A ne çka i mësojm? Hajde thuj mami, thuj babi. Mami, babi. Po çka ka lidhje çka do thosë së para? Allahun ta përmende që me atë frikë të Allahut jetoj, pastaj mos ta haroj atë mamin edhe babin, t'ia ruaj hakun aty. Tham nuk mbaron me obligimi i prindit kur t'ia siguron ato kushtet më të mira. Por fëmija ka nevoj t'ja sigurojsh edhe një jetë shpirt nore xhema, t'ja përgatisish një ambient ku do t'i knaqet shpirti aty, për shembull në shtëpi, të shef t'u fal namaz, të shef t'u e përment Allahun, të shef t'u bëj ibadet, të shef ty si prind, si një përfaqësues si pejgamberit alayhis salam në shtëpi, ti jesh falës si ai për shembull. Sa pejgamberi alayhis salam Hazreti Aisha thot ishte Kur'ani që shkelte në ruzullin tokësor, Kur'an me kam. Dhe Kurani çka thot për pejgamberin alayhis salam, febima rahmetin min Allah, nga jo mëshirë që ta dha Allahu, linte lehum, u bane i but me shokët e tu. Pejgamberi alayhis salam ishte njeri u me i but, u bane i but sot me shokët e tu. Velev kun të feldhan, si kur të ishe i sert, ghali dhal kalbi i ngurt në zemër, lem feldhu min haulik, dhe ishen shpërnda shokët e tu. Sahabët nuk dhe egzistonin sot. Të ishi sert Muhammedi a.s. me ato. Fa'fu anhum, fali ato për gabimet që i bëjnë. Wastaghfir lahum, dhe kërko falje për ata. Këtë ja thot pejgamberit a.s. për shokët e vetë. Para mendoni prindet për gjemët e vetë që ka duhet bëjnë, apo për vajzat e vetë. Në me thamë prindi pret, fëmija pret, kur të bëjnë i bela, prindin të gjesi pejgamberi a.s. të më shirëshëm. Të gjesi një oqian, të gëltit ato mlefet, urejtjet, nervozat. Kërkojmë fëmi të lehtë nuk ka xhemat. Do shta unë kam qenë fëmi më i vështirë, gjej pam do fotografi kur kam qenë fëmi, i kam harru, unë e ama kuptohet sa i qmendur kam qenë si fëmi prej fotografive. Ama kjo është saktimi Allahut. Nëse kërkojmë fëmi të lehtë, jo, e kemi mohu saktimin Allahut. Dhe duhet ta kemi parasysh se shtylla e islamit, çka është xhemat? Namazi. Pa namaz, Zoti na rujt. Pik pytja mund të vdesim si musliman, frymën e fundit. Mazallah. Pejgamberi alayhis salam thotë, shtylla e dinit është namazi. Kush e le namazin e ka prish fenë vet. Mirë po, namazi ka kompenzim. Namazi ka kazat, hik namazi, për dy tre arsye ka tabi, jo për qef, ama ka kompenzim. Fëmiria nuk ka kompenzim zemë. Nuk i kthehet njerit fëmiria. Sot nëse e ke 7 vjeçar djalin, nesër nuk është më, 7 e një ditë, kanë kaluar më një ditë. Ndjenja çdo ditë ndryshojnë të fëmijëve. Shumë dallon një fëmijë 7 vjeçar me një fëmijë 2-13 vjeçar. Ne duhet këtë ta kemi parasysh dhe sipas kohës, sipas moshës së fëmijëve sillemi me ata. Ama si? Duke e pas parasysh pejgamberi alayhis salam si është sjell me fëmijët. Në një hadith përmendet
Hazreti Enes-i radiallahu anh ka qenë hizmeçari pejgamberit. Na ne vetë ja ka falë, na ja Resulullah du tit ma edu kushat. Ska thamë pejgamberit, sa vaj bikom gajlet e mija une. E ka marrë në shpi e ka eduku Enes-i radiallahu anh. Zaj u bët transmituës i ma i famshëm i hadithëve. Thot vetë thot Enes-i radiallahu anh, isha fmi, dhe në shpinë e pejgamberit alislam kishte vetëm dy enë në kuzhinë. Një për vete dhe një për misafirtë. Dhe thot unë tu lujt në kuzhinë aty, tak me krah enës, tëng turë të lu, pa, u botë copa. Hazreti Aishës i jertë pak randë. Femër, grua, dhjetë. Pejgamberi alislam e kuptoj këtë nga shikimet Aishës dhe tha, Aishës, qka ke? Thot, ja Resulullah, po qa që kemi kushtet, vetëm dy enë i kishim në. Thotë, s'është problem, a i e banë vazifën e vetë, fëmija e banë punën e vete, puna e fëmijë qenka, bëje bela, theje enë në shpi, pejgamberi alejhiselam, thotë, unë se thomë, puna jonë, thotë, është t'ja falim. Wal kadhimin el ghaidha, wal afin në anin nas, që thotë Kurani. I lavdronë musliman të mirë, dhe dy cilësi i përmendë, që gëlltisin atë urejtjat nervos në moment, wala afin aninas dhe i afalin njerëzve gjunajt, bëjnë sikur si shojnë, ja tolerojnë. Thamë pejgamberi, thamë këto kushte, gjemataj pak para, të hesim se jam abo dhe mujnë bas. Lëvizni pak para. Në këto kushte pejgamberi alislam u afal të fëmijëve. Tash ne ta bëjmë një krasim, ne a i falim aq, ajo. A ma bëjni halal, unë kam pak qift hy në përshu shembuj konkret, qoft nga jeta ime, qoft nga rethi që e kam pa, mos prekemi, mos ofendomi, për këshu qajmë dert, ashtu ta konsiderem këtë. Jo se unë jam ma i miri pa gjemati, ju jeni ma të këqi. Bile, dhe mundojmë kret nga gabimet e mija tja për shembuj. Musliman është ai që vepron si pas kushteve të islamit. Nuk është islami, në vepra është islami. Shumë kolaj është unë jam musliman. Unë e du pejgamber në alesem shif, e du, tre shkronja. Ama e se vërtetoj e se e du. Atë moment ma nervos, kur ti qetë mend fëmija, të të kujtojt pejgamber e alesem se ja ka falj, a e nuk t'ja falj. Shumë kolaj është për mu sunetin të praktikoj me mjekër. Ama kur t'hypin fëmijt në bikok, aty në me këtep, aty duhet të praktikoj me sunetin. Ishalla mundohem, sa të kem mundësi, sa të kem sabër, dhe i tolerojmë ato. Ama mund për shembull dot dhe njerë vjendu një print, ta merë fëmin për shembull dhe shef aty, më falë një shpejt gjungëll, zhurme madhe. Dhe thujnë, hoxhefendi, si i durësht të fëmin. Unë nuk i thom të abjet, që këtu e thom, nëse ka qena, nëse është aty, ta shkëtua i print, thom, si mos i duroj be vla. Qfar kusht e shjetojnë sot fëmin? Telefon, prej matë mirës kam. Kompjuter, prej matë mirës, loja, plot, muhal mund të lujnë me fëmijt, sa të dumë. Në këtë pik tëftotit, minus 10 gradë për jashtë, 1 meter borë, ato e lanë shpinë, vinë të unën kam, më vinë të amësojnë fjallën Allahut, dhe unë se kanë ba zhurma ato, di qortoja, po di refi, zotin arrujtë. Një fëmi, 7-8 vjeqarë që Allahut të ala nuk e merë në logari për namazin që thamë shtylle fesë, unë do të marrë në logari atë që s'ma kam su Elifin, se bereke në ka lezu në reke, a për atë gja fusë që plak, mos një gjemat, duhet të mësojmë si ti tolerojmë fëmi, dhe hoxha e me ka një recept shumë të thjeshtë, sot bën një jetë, 2-3 ditë më shiroj e fëmin, dhe të bëjt shprehit më shirojsh. A ne të kundër të ne këmi bëjt shprehit, një gabim të bëjt, me një jetë të qërtojmë, pra ndaj qërtimi e sjellë qërtimin, a më shira do të sjellë, mëshirën. Pejgamberi alejhiselam jo vetëm me fëmijë tham ka qenë i mëshirshëm. Xhamat një ditë në xhamin e pejgamberit alejhiselam vin disa beduin. Beduin janë malësorët që s'kan pa civilizim. Thuhet beduinët e Arabis janë më të vështirë, unë se di s'kam qenë në Arabi. Më shifë sa të vështirë kanë qenë. Kanë ardhë ku në xhamin e pejgamberit alejhiselam që shokët e pejgamberit nga respekti se ne kanë shikuar fytyrat pejgamber, që këshu i kanë bajtë kokën ullët, nga respekti që e kanë pasë, ato pejgamberi alejhiselam këtu, më falë një shprehe janë pëshur të muri i xhamis. Shifë shfar, jo civilizimi kanë qenë ato, zotin arrujt. Ama, sahabët kër e shojnë këtë skenë, ja Resulullah, që ka bon be kë? Pejgamberi alejhiselam thotë, leni, dëmsohet. Shifë, tregon mëshirë me bura të mdhej, që e pëshurin atë xhami ku ka zbrit Gjibrili alejhiselam, ku shkel pejgamberi alejhiselam e ve ballin në sejdë, atë xhami e pshur pejgamberi alejhiselam thotë le të mësohet.
Për shembul, organizojmë ne mevlude, apo për pejgamberin a.s. Bali në seshde nuk i prek njeriut, ama mot për moti mevludin e ka pa qeter, pse mevludi i fshin këtë gjunajt, mduket, apo? Nihere lezëm një mevlud, se kuptojmë asë një fjal nga mevludi, nuk e kuptojmë edhe qka do të thot fjala mevlud, mevlud do të ditlindje, mevlud, arabisht është. Ditlindja e pejgamberit a.s. Dhe esenca aty është të përmendet jeta ati, s'kemi asgja kundër mevludit, zotin arujt. Elhamdulillah e festojmë vjetë për vjeti. Ama, është esenca aty të lezësh jetën e ati dhe të mësosh pejgamberin a.s. Dhe të ashtë ti organizosh një mevlud, pronari ati që është pejgamberi a.s. ka që më shirëshëm, dhe vjen fëmija aty që hoxhallarët misafirë sent, e mban atë pjatën me lokuma, edhe e rëzon. E tash neve na duhet mevludi, jo parës hoxhallarët të e resitu mevludi. Dhe sa zgjat sabri i prindve, dhe risa shkojnë hoxhallarët, shkojnë misafirët, dvije nana në salon të ashet, të pikun se abo berbat, edhe thire këndi. FBI-ja e thirën pytje dhe e marë e fëmin, pëse? Ka bo krim të madhë, dhe për penale ka bo, e ka përly të pikun e ri që e ka mbletë për misafirët kur vinë të ashojnë të pastër. Edhe, ja thejnë zemrën fëmis për një të pik, 2-300 euro, pa marë parasysh sa. E nëse 300-400 euro kushton shpirti i fëmis për ty, edhe ai kur dëritet për qëto 300-400 euro të më tepër, do shkojnë Zvicër dhe jetoj. Dhe të lenë ty këtu me familje, me prind, me krejt. Andaj duhet me ndojhme ne, ku gabojmë me fëmi tonë që kur rriten nuk janë të dëgjushëm me ne. Kjo njëta vlenë edhe për ne hoxalarë, do më thonë, gjohër ja fuge edhe vetës. Parës thamë, fëmija nuk naqet me ato kushte që jasigurim. Fëmija do në gjemat mëshirë, do në falje nga prindi. Për shemë dhe ka arë, themi gjali tezës në shpi fëmis dhe lujnë, knaqen, janë qorodis krejt, krejt gjerës janë ba dhe e dëgjon me vetur, ta, vjen baba nga puna. Nëse, ahve, erë baba, ta është nëndalet, loja, këshu me ndonë fëmija, nuk je prindi sukses. Duhet të gëzohet, tishtohet, hareja fëmis, qyqyr dhe vjetë një njeri që do të nëmbashkangjitet në loj. Kështu duhet me ndoj fëmijave xhamat. Se fëmija është edhe një herë vallaj nuk dikthehet fëmijëria. Ama ne për fat keq, qefin ton, sën e lan, ka ardhur njëri tabi i lodhët edhe baba e ka punën vështirë, ama duhet bëj sabër derisa të rritet fëmija. Pastaj do lutet ta shef në shtëpi tu lut, ama ja. Pse e ka marrë dhe një shoqëni e keqe, edhe maj nuk është tragjedi sot cigare, unë u thon disa shokëve, ankohen o xho bon duabe që gjalin e kum pa me paqeta me cigare. I thom, lutë ju Allahu që pinë vetëm cigare. Kam dzanës, më tregojnë klasët e gjashta, hash-hash përdorin, joint. Klasa e gjasht, 10-11 vjetë, sa i ka klasa e gjasht? Pse, atë lumëturisën e gjetë në shpi, babën e shifte si Stalini, se din diktator, edhe hikte prej shpis, dhe kapit dhe një shushni e gjetë, si ujku kure gjenë në një dele, edhe e coptunë. Për zgjalli i shtim në vërf, mi gjemat nuk jemi të vedishë. Duhet të bëjmë njerë të ube ne, pas të i ti lutemi shumë Allah, tu Allah, ti na i regullo fmi, se ne s'kemi fuqi. Ne s'kemi fuqi. Njëherë ertë një prind, të hoxha jemë, unë isha aty dëshmitar, dhe tha hoxha, bambe pak dua se shumë zevzek e kam fmi, na i tha, elhamdulillah që është zevzek, se kur dhe rritet dhe bajt buri ma. Fmi që janë belagjin, fëmiri, kur rritet bajnë burat në dhejnë. Sufjan ibn Ujejne, është kohanik me Ebu Hanifen. Në atë kategori është me Ebu Hanifen. Kam bajt dërës në gjami me në gjansit e vetë. Tefsir kanë lezu. Thanë komentimin e Kur'anit e kanë ba dhe vjen një fmi. E ndalë dërësin, qohet në kam, Sufjan ibn Ujejne. Në ka ardhë hoxha më i mathi ardhëmëris tonë. E të në gjansit e vetë, hoxha e fendi, a mund të vazhdojmë me dërësin? Thotë jo, se që këtë ma bani mu hoxha kur isha unë e fmi. Mos ma banë të këtë gjest hoxha, sot ju nuk dëmë kishit mu që mbajt ders për tefsir. Sufjan ibn Ujejne. Kështu nëse i trajtojnë fëmijët xhamat me kështu fjalë për gdhelse, ata do të na dunë neve, do të mundohen bajnë si ne. A për fatë keqë, nëse ka mësus këtu, mos më idhnojnë ama fëmijët, nuk dunë t'i shofin mësusit me sy. Për mësusit e ashpër, e sërte kam fjallën. Ka edhe të mëshirë që me lhamdunë. Ama e shofë për shumë, oh, bëgja, sot kemi me qëkët mësim, ankohen të une. Pse? Pse nuk e din hadithin e pejgamberit a.s. që thot, hatibu nase ala kadri u kulihim, folni me njerëzit, atë se e kanë mendjen e tyre. E ti gomar, magar, budal, nëse ishtu ishtë fmija nuk e kanë mendjen për gomar,
Fëmija e ka mendjen për loja, fëmija e ka mendjen për fjalë të buta. Prandaj nuk të don. Dhe nuk don të bëhet si ty, nuk don të bëhet mësues. Futballer don të bëhet, këngëtar don të bëhet, hoç, mësues, doktor nuk don të bëhet. Këto duhet t'i kemi parasysh, xhamat. Një problem tjetër shumë i madh për mua është se ne jemi bërë gjithë materialista, xhamat. Tu fillu prej hoxhallarve, vazhdoni te prindet dhe gjithë tjerët. Ne kemi harru konceptin si vlerësohet një njeri. Si pas nesh njeri u vlerësohet vetëm, temi se fëmija, fëmijën e kemi tem, fëmija vlerësohet vetëm si pas dëftesës që e ka, dhe shifrat që janë aty në dëftesë. Dhe burri i madh, nëse ne kuptoj, mashtrohet në ato numra. Pa pejgamber është ai fëmijë edhe muzikë të ketë 5, edhe matematikë të ketë 5, edhe sport të ketë 5. A shifra ka bon gëtë a që krejti ka primat mirave? Pse e mashtrojmë vetën? E mashtrojmë vetën xhamat se prap nuk u edukum si pas pejgamberit alayhis salatu wa salam që në hadithin e Tirmidhiut thot pejgamberi alayhis salam. Këtë transmeton Ibn Abbasi, djali i axhës pejgamberit alayhis salam. Ka qenë i vogël në mosh, kjo kur ka ndodhi ka pas afër 8-19 çtu pari. Thot më mori pejgamberi alayhis salam një ditë në kal, më hipi mbas. Ja ka bëu çefin, i ka bëu do kruka me kal. Pse do t'i mësoj diçka shumë të rëndësishme xhamat. Do thon para se ta mësoj fëmin, duhet pak t'ia bësh çifin diçka që rin ta kaloj atë gzim, pastaj më lehtë mund ta perceptoj që dush t'ia thuash. Dhe tha, më tha pejgamberi alayhiselam, ja gulam, o djalë i dashur, o fëmijë i dashur, inni uallimuke kelimat, unë do të mësoj disa fjalë, mbaj mend domethën. Ihfazillahi yahfazuke. Ruaje Allahun, edhe Allahu ty do të ruaj. Allahu a mund të ruaj, ta ka nevojë ta ruajë. Jo. Dhan fen Allahu të ruaj, urdhrat e Allahu të ruaj, edhe ai ty do të ruaj kudo që të jesh. Thon namazin, agjërimin, haxhin, zekatin këto. Ruaj, hiki harameve edhe Zoti ty do të ruaj kudo që të jesh. Përsëri thot, ihfazillahi, ruaj Allahun te jithu tujahek. Çdo herë do ta gjesh pran Allahun. Çka do thot? Ihfazil haqqa, ruaj hakun kudo që të jesh. Ne me kët motiv nuk i edukojmë xhamat fëmijët. Ne nuk i thujmë fëmijëve tonë, gjalli jem, pa marë parasysh, sa dhe kesh notën a dysh, a tresh, a nish, ruaje hakun, sa ke mësu, qaq? Jo, prindi thot, dëmbish, pes, edhe fëmija qka ban, atër prindi jem nuk e ka, nuk i intereson a dhjem unë e korekt, as dhjem korekt, atër të bëj kopje, të marë pes, tak na që i prindi. Dhe mësujmë fëmijën moshën 7-8 vjeqare, 10 vjeqare, të bëhet hajdut. Dhe i kur dëritet, të bëhet hajdut ala ma i madhë. Nuk dhe vjetë pytje të testit, dhe vjetë diçka tjetër. Gjithë vlerat morale janë ashkalon vetë prindi për fëmijën e vetë, edhe fëmija normalisht dhe interesoj suksesi i dukshëm. Do me thënë, ka plot fëmi, ma nuk quen ato fëmi, që unë deja, si thash, shembul dhe marë prej vetës. Ishim 15 vjetë, burat mdhejma, konsiderojshim, gjimnas, 15, 16, 17, 18 vjeqar, 4 vjetë. Bëheshim ligaves të profesorve për të marrë një notë. I lajthiteshim profesorve që ta kemi pak suksesin më të lartë. Pse në shtëpi duhesh të jap llogari me 5 kam kalu. A këtu se e shes idealin tem, për shembull që më ka prek shumë. Ka prek shumë edhe ndesën ja fali vetes se kishim një profesor. Elhamdulillah kemi shumë profesor musliman, por këto janë disa këtu do që kanë mbet nga mbeturinat e komunizmit. E shante ditë për ditë e pejgamberin alayhis salam xhamat. Profesor. Në sistem edukativ arsimor ma shan mu pejgamberi. Edhe ne kishim frikë se na lën riprovim, nuk i përgjigjeshim. Edhe pse në klasën teme kur hynte, thoshte unë s'm shprehem këtu lirshëm prej lumës. Luma e kam mbiemrin ajo. Alhamdulillah, ama çka si thoshte? Gënjeshtar. Shumë shprehje matranta. Thoshte çdo pejgamber ka shpik një fe tre, ajo ishte aq i djot që se dinte se nga Ademi alayhis salam, gjerte Muhammed alayhis salam janë një. Krejt kanë thirrën la ilahe illa Allah. Ama askush prej fëmijëve nuk reagonte. Talleshte me motrën e vetes si falka namaz. Talleshte me shahadetin xhema që e lexojmë çdo ditë në tehiat. Besoi dhe dëshmoi se s'ka zot tjetër përpos Allahut, ai thoshte se s'ka zot tjetër përveç edhe përmendeni shkrimtar të huaj. Shih çfarë jo besimtari ishte. Dhe ai ditë për ditë kishë punë me fëmijë si ne 15-16 vjeçarë që na dëmton të dinin. Po shqyqyrë unë e kisha pak temele fetare prej familjes, po shumica ndikoheshin prej aty, ne të vathem të drejtën. E ai njeri sot kur do vdes xhamat, do vije këtu, se këndej pari e ka shpinë,
do ta binë që këtu edhe imami ju, ndoshta unë dhe jem zotin arujt, inshallah nuk jam atë ditë dëshmitar këtu, do u pyse imami si e dishit, në kitë gjemati ma e redishim do thunë, ma e redishim një njerë që ne ka shahë pejgamberin a.s. E ne fmit, nuk konsiderojmë fmit në atë mosht, i heshim ati për ta marrë një dysh të kalbur sa ta kalujmë atë vit, aja ty në shante pejgamberin a.s. Kur dhe vdesa i të na pysë hoxha, ja bëjni hakun halal, ne halal, edhe tre herë dhe thujmë halal. Ama Muhammed Mustafa janë botën qeter atë në bëjnë edhe halal. Talha radiallahu që dha shpirt për pejgamberin a.s. atë në bëjnë halal. E gjemat në shpi nuk i edukojmë si Ibn Abbasin që emson të pejgamberin a.s. Ruaj e hakun, kudo që t'jesh, Allah u dhe t'ruj ty. Ne me këto vlera nuk i edukojmë fmit, u bom lejkatar, u bom ligavec. Eth njeri në shajti i pejgamberin a.s. 4 vjetë në nuk reagun. Edhe dja falim edhe gjenazën kur dhe vje, bile gjali dja organizojnë një mevlut, ne dëshkëm dilezojmë hatë me ati, nëse qatë gjemat meresh me fmit, qatë që jam sojsh haku në fmive, kur dhe rritan ato që kështu dhe heshtë. E jo rastisht jemi në që këtë gjendje. Më falni pak se u emocionova, ma valla e ndesë një afali vetës. Zdi si dhe dalë në botën qeter para pejgamberit a.s. Prandaj gjemat, nota është kalimtare që sot nuk vlen hiç ato nota që i kam pas në gjimnaz. Që të va të regoj dhe një sekret, maqidonisht e kishin një profesoresh ishte plake, gjuna. Ama pse logarit u është e tjap në shpit, kaluj me 5, mranë registrin ditin dorë, sa shabe se plake është kjo smer vesh, e hapa, numër 9 tisha, besim luma, tak një 5 e vuna me dorën teme, edhe që. Ama maqidonisht e nuk e di për 5. Ama njerë vete në mashtrova, pëtë e prindë në shpi i mashtrova, e këshume rrë, e këshume mos e zgjatim ma shumë se jashtë me shtofët. Pas ka hatme, ta bëjmë një dofë, shpejt e shpejt, dibi ma shkurt. Umbo, velhamdulillahi rabbil alemin, audhu billahi min e shejtani rajim, bismillahi rahmani rahim. Elhamdulillahi rabbil alemin, salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Rabbena, te qabbel minna, inneke ente semiul alim, wa tuba alejna, ja maulana, inneke ente tawabur rahim. اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم قهر الكفرة والفرجة والملحدين اللهم اشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بين امامنا السالمين اللهم اكثر لنا من الاخوان في الدين وجعلنا على صراط مستقيم وارزق لنا الأهلية والاستقامة بحسن الخدمة في الدين والفناء والبقاء التامين ونسألك اللهم في الدارين توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة إلى شرف النبي وآله وأصحابه ومشايخنا الكافة والحمد لله رب العالمين الفاتحة